Kryesisht rroba, en kuzhine dhe produkte kozmetike bashkë me letra apo dokumente, shqiptarët dërguan e morën 23 milion pako me antëpostave vitin e shkuar. Numri i dërgesave, pjesa më e madhe blerje online, rezulton të jetë paksuar me 15% në krahasim me vitin 2022. Po pse ndali hovi i tregtisë online, që u gjallërua si kur më parë gjatë pandemisë? Direkt pas pandemisë, normalisht shqipati një rritje shumë të madhe të operatorve, ose le të them të individve që fillun të shqisnin një pjesë e madhe për mes rrjeteve sociale fatkeqësisht, dhe disa edhe për mes e-commerce-it, pra website-ve të mirë filta, ku listonin produktet dhe ishin mundësi të blerjes ose me kartë, ose për mes cash on delivery. Gjithsesi, informaliteti e dëmtoi shumë këtë proces. Bashkë me rënjen e numrit të pakove postare të dorëzuara vitin e shkuar, rezulton të jenë rrudhur edhe të ardhurat nga shitblerjet online. Nga 2.6 miliard lek në 2022-shin, vitin e shkuar postat në vend gjeneruan 2.3 miliard lek, 300 milion lek më pak. Aktualisht mendohet që ka diku rreth 20-25 mijë pako në ditë dhe kemi të bëjmë me një treg rreth 350 milion euro, një treg i cili nuk po rritet mjaftueshëm nga gangrenizimi i informalitetit. Kryesisht si pasojë e informalitetit dhe rrjedhimisht konkurrencës së pandershme vitin e shkuar, numri postave aktive në vend ra në 24 nga 36 në 2022-shin. Aktor nga ky treg kanë edhe një propozim se si mund të parandalohet rrudhja më tej e tregtisë online. Duhet ndaluar cash on delivery, pra çdo blerje online duhet bëhet përmes një websajti, jo përmes rrjeteve sociale, dhe përmes kartave të pagesave të ndryshme, pagesave të parasë elektronikeve, kartave kreditit, debitit e tjerë, por të ketë një gjurmim. Rezultatet e një ankete të zhvilluar nga Shoqata Shqiptare e Tregtisë Online tregoi se pjesa më e madhe e shitjeve vitin e shkuar u kryen në platformat e rrjeteve sociale si Instagram, ndjekur nga Facebook e TikTok.